nuk e kisha të ty fare. Mendo, ua e dona. Vat, pa në urërë dhe. Ua, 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 ua. Fëstoni mira. Qa sexy. Qa fëstoni mira, pa ftyra më, pa të... Pa, pa, pa. Mustrani. Qështë mustrani? Fëstoni mira. Perl. Shumë bukur mërë me tëna. Fëstoni mira kesh. Asion. Po pse ishte i lira, imë të mua ajde. Fëstoni mira kesh. Ua, moj e dona, ashtë i sa bukur. Dhe qik, dhe qik, dhe qik. Sa ve buçi? Mos ngocë fare. Ajo doli pa pa Jorgan. Ti e kam rrimë. Po po ajo? Ça. Okej.